Me rastin e festës së Kurban Bajramit, kryetari i Bashkësisë Islame të Kosovës Dega në Prizren Lutfi Balloku uroi gjithë qytetarët duke thënë se kjo festë shfaq mëshirën e Allahut për besimtarët. Vlerat e mirëfillta të Kurban Bajramit manifestohen përmes sakrificës, devotshmërisë, solidaritetit e humanitetit, duke bartur me vete porosinë e mirëqenies dhe paqes mbar njerëzore. Të ndjekim të plot mesazhin e tij. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alemin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Falemderimi dhe lavdrimi takon vetëm Allahu Gjellëshanuhu, ati jemi mirë njohës, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavat dhe selamet qofshin bi të dërguarin tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, bi familjen e ti, bi shokët e ti dhe me gjitha ta cilet e ndjekin këtë rrugë të dinit Allahu dhe në ditën e kiametit. Të ndëruar besimtarë, kam derën dhe knatësin që në emër të Bashkisë Islame të Prizrenit, në emrin tim personal, gjithë besimtarve të komunës tonë, t'ju uroj festën e Kurban Bajramit. Duke marë parasysh se besimtarët musliman kanë dy bajrame, njëri është Bajrami Ramazanit, tjetëri është Bajrami Kurbanit. Në të dyja rastet, shprehet shpirti i solidaritetit i besimtarit ndaj atinve që kanë nevojë. Në Ramazan, patëm rastin të kemi fitër bajramin dhe të ndajmë fitrin me skemnorët, dërsa sot, në këtë dit të bekume, kemi knatësin që për hirtë Allahu Gjellëshanu të flyhem kurban, të prejm kurbanin dhe të shpërndajmë në tri pjesë, një pjesë për vete, një pjesë për familjarë tonë dhe një pjesë për skemnorë. Është knatësi e madhe që besimtari me prerin e kurbanit lartëson shpirtin e tij tek Allahu Gjellëshanu, sepse Allahu Gjellëshanu në Kur'an në thot, as gjaku, as mishi i kurbanit nuk arin të Allahu Gjellëshanu, po arin devotshmëria e personit. Për atë arsye, shprehi knatësinë që ky bajram t'ju gjej shëndosh e mirë në shtëpi tuaja, duke pas parasysh dhe duke pranuar si sebeb këtë bajram, të ashtrim dorën e pajtimit dhe të afrimit njëri me tjetrin, të mos humbasim traditën tonë, e cila është shekullore, që ta vizitojmë njëri tjetrin, që ta respektojmë njëri tjetrin, ta nderojmë dhe ta gëzojmë njëri tjetrin ditën e bajramit. Shprehi knatësinë duke lutur Allahun Gjellëshanu se sot në kodrën Arafatit gjithë besimtarët anë kënd botës që janë tubu në Arafat i lutën Allahun Gjellëshanu në këto momente. O Allah, pranoi edhe duat tona në këto momente që ti bashkangjiten duave të haxhive cilët janë në Arafat. Ju lajmëroj se haxhit tonë të Prizrenit janë shëndosh e mirë dhe çdo moment kemi kontakte me ta. Por, është një knatësi e madhe që gjatë këti bajrami po jetojmë në një atmosferë të mirë dhe këndshme, si çdo herë që e ka pas traditë edhe Prizreni jonë, në paqe, në lumturi dhe në qetësi. Por, në ditët e fundit, gjithmonë na shqetësojnë dhe vrasjet e fundit në kanë bërë shumë të shqetësohemi. E lusim Allahun Gjellëshanuhu që në ti ndëshkoj njerëzit e këqi, të cilet me veprat e tyre të këqia, mundohen të aprishin qetësin, harmonin, mirësin, tolerancën që e ka kjo qyteti ynë dhe që inshallah do të ketë për gjithmonë. Për atë arsye, edhe njëherë shprej knatësinë që t'ju uroj festën e Kurban Bajramit nga Këshilli i Bashkisë Islame Prizren. Gjithve, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.